Dhe shta përfundoj. Po? Dhe shta thëm një gjë. Që kjo kriz, po? E ka një parantez. Nuk është kriz lokale, nuk është kriz kundër Edi Ramës dhe korupcionit. E ka referencën të dy njerëzve, Ilir Metës edhe Sali Berishës, të cilët narracionin kundër kryeministrit e kanë lidh me korrigjimin e kufirit dhe me Kosovën. Çi duhet korrigjimi për këtë? Po, ta përfundojmë këtë diskutim, ta përfundojmë tani për tani. Tani në rregull, tani kthehem te kjo. Dhe ky narracion e ka shpërcuar diskursin deri në atë pikë sa kalun nga një agresivitet kundër Ramës për shkak se si pe merr aurën e njeriu që pas zgjedh problemin shqiptar në këtë që kemi sot. Pak shkurt me ja thonë se çfarë ka ndodhur. Dhe kjo krizë politike realisht është produkt e dy njerëzve, Sali Berishës edhe Ilir Metës. Pik. Sali Berishës, pra problemi kriza është e Metës dhe Berishës do prit. Prit, tash po e shpjegoj të pjesën e dytë. Me që jemi të kjo pikë, që i adhan Ramës meritat ma shumë se sa që meritonte, ose ma shumë se sa që kishte fuqi, po? Dhe kishin frikë se bashkimi i Kosovës me Shqipërinë që mund bëhet shpejt që aje nuk bëhet, mund t'i adresohet një njeriu, e krijuan krizën politike të mbrashme. Kjo është esenca çfarë ka ndodhur në Shqipëri. Po kjo ka ndodhur tash. Po kjo ka ndodhur tash. Po tre pyetje unë. Jemi ku jemi. Djegja mandat. Po i përgjigjem pyetjes cili çeni si negociator për zgjidhje me krizën politike. Në ato tri pikat. Në ato tri pikat që i përmenda. Pika 4 që ma lënë gjysë që tha vjen në fund është se kjo krize ka derivu një negociator. Negociatori s'mund të jetë lokal. Negociatori është ndërkombëtar. Dhe mund të shkojë të zakonisht ndërkombëtar të gjithë. Por ky ndërkombëtar nuk mund vjen as tash, as mas një muaj, as mas dy muaj, as mas tre. Cilat janë arsyet pse nuk do të vjen? E para, nëse dini ose jeni në ngjarje, besoj që e dini që në maj mohon zgjedhjet evropiane. Dhe negocimin e bën Brukseli zakonisht. Rofshin atë se dishim. Jo. Pja u kujtoj shikuesve. Edhe dhe nëse këto zgjedhje mohon maj institucionet në Bruksel nuk kryen deri në dorë. Në janar fare vjen tjetër krijohet. Jo, deri në dorë. Komisioni zgjedh në janar. Komisioni zgjedh në janar. Po. Ajo ndërmendja Juve se mund ndërtohet një proces negocius pa u kriju institucionet në Bruksel. Dhe nëse po sigurisht mund të bëjmë pse? Nëse vallëmi për taktikë majorancë të taktikë këtu dhe shoh. Situata është mund ta punoj bashkë. Dhe kush është ai ndërkombëtar? Jo, po flet për boshllëk ndërkombëtar. Kush është ai ndërkombëtar ose sistem ku na e kemi simbolohet atje. Do çat presin bën zgjedhje dhe pastaj do të bëhet fasad. Jo, ajo që po thot ai po thot që do shtyhet në kohë, po shkon. Dëshira ty un po bëj analizë, ti ke dëshira. Dëshira e mia të ciplozoj. Jo, do të ciplozoj natyrisht. Dhe çfarë do të bëhet që kjo do zgjatet në kohë? Jo, ajo që po do me thënë, opozita gjatë kësaj periudhe, është e vërtet që do tjetë në rrugë, por duke dopsur vetën, do të dopsoj edhe mazhorancët, edhe do të dopsoj partijin socialiste. Por rrugës jam i bindun që Shqipëria do të kryoj një parti politike matë mirë se këta, matë mirë se LSI-ja. Këtë do e kryoj? Do e shini. Do e batonim. Do e shini. Do e shini si do e kryoj. Do e kryoj e divet e ka bërë aparaturin. Agjiu, kur me ndonë ti? O, Agjiu, kur me ndonë logjika politike, Bejtja. Ama. Se nuk bëhet logjika politike duke nejt në një vend. Ke një vit që e thukë të do kërëve parti politika, kur do kërëve vendosja parti ama. Po, po, vendosja do kërëve parti politike. Do kërëve do marrë. Vendosja do kërëve parti politike. Vendosja do kërëve parti politike, edhe do ju merë elektorat një aftushëm. O, bato, nuk bëhe me laborator të punë. Kujtja merë? Nuk bëhe me laborator. Jo, për sësë jamë, lëse i jamë, edhe për dësë po. Po pëse për dësë, pëse ti mendoj që vëthusi i djatë për dësë dëshkojt e ka një kurdi, dëshkojt e ka një kurdi, po jo, e kishu ka bimë. Jo, absolutë. Nuk ka një rast në botë, vëthusi i djatë për të ka majtë. Nuk ka një rast në botë, vëthusi i djatë për të ka majtë. Baton, të lutë. E mbarove? Një rast. Bejtja ka diçka, dashë, batoni tezën, a e formuluar mirë, a se formuluar mirë, do të ma thotë, që ose për interpretoj gabim, me sa kuptova the që Berisha dhe Meta nga gjithëzduan bashkimi kombëtar të Kosovës me Shqipërinë e pengu në ramën të kjo është interpretimi joti. Është një imi? Interpretimi joti. Mirë, uroj që të rësit të akthej Fevziu pjesën që ke thënë. Po, po, interpretimi joti, unë e isha i qartë që a thashë. Në regu. Nuk thashë jenë kunder.
Nuk do që ta marrë skeptrin e Flori. Do që ta marrë skeptrin Rama dhe në këtë mënyrë po pengojnë bashkimin ta. Apo jo? E, dëgjom. Urri nga frika e një bashkimi të mundshëm që s'don dot ta të mos interpretoj ato që ke dëshirë, pa që tash e tha ndryshe, sa mos interpretoj ato që ke dëshirë, tha ndryshe bëjte. As mos i thanë tezën që nga frika e një bashkimi të mundshëm që s'don dot, u ndërtua kjo strategji ta përpenguar. Rama merr skeptrin e një po pra, që as nuk i takon tha, kshu e kuptova, po. Fezi e para. Tash mos interpretoj ato që s'e ke dëgjuar. Po, bëjte, po. Çdo krizë e madhe ka dhe një oportunitet madhe, kjo është tregu në gjithë historinë. Po. Edhe unë mendoj që dhe kam thënë herë tjera në këtë studio që është fatkeqësi dhe është e trisht që mas 30 vjetësh, këtu betejë prapë, betejë të paktën në aparencë është për zgjedhjet lira të ndeshme. Dhe të gjithë ne jemi të bindur që zgjedhjet lira nuk janë bërë zgjedhjet lira të ndeshme në Shqipëri akoma. Përderisa kemi në raport BE-s i thotë për 20% vjet e votash, përderisa kemi pasur banda, do të thënë është trisht që mas 30 vjetësh ndodhi prap shumë e tmerrshme. Që mas 30 vjetësh ne mos i bim dakord me zgjedhjet, jemi vetëm vend besoj në Europë që nuk dakord me batonin në një pikë që nuk ka të bëj shumë për çfarë sistemi zgjedhor do jetë proporcionala, majoritara. Kjo nuk ka shumë rëndësi sepse kemi provu të gjitha dhe po pati dëshirë vullnet dhe infrastrukturë tjetër të gjë. Funksionon çdo lloj sistemi, do të thotë, po. Po që duhet bërë një reformë politike. Është një mix, foli për listat hapura, po mos e hapim, po. Që duhet bërë një reformë politike nga aparati e fundit, që duhet bërë. Dhe ti e sheh se zgjidhet një reformë më të plotë. Unë shoh këtë mënyrë, nëse do bëhet cilat 2013, se nuk e kush dikush e bëri dhe mushi dhe të që hajde qelpësira mblidhemi të heqim këtë, nuk kemi arritur gjë, do kthehemi prapë aty ku ishim. Unë e shoh këtë herë, o ndryshojmë sistemin komplet Shqipëri, o ndryshojmë rregullat e lojës, o ndryshojmë kushtetutën në kuptimin dhe kë unë e shoh edhe për te këtyre. Bejde, shej ta do zgjasi, si mendon? Unë e shoh, edhe unë mendoj që do zgjasi, edhe unë e shoh edhe për te kësaj, të jem pak dhe me idealist, megjithëse batoni do të qyj poet, e shoh që të ketë një pakt kombëtar në lidhje me ekonominë. Sepse ora ky vend edhe po erdhi Basha, edhe po erdhi ajo forca tjetër e batonit. Që ose rroga do. Se imja more, unë zonin nuk e dua ashtu. E quajti, e quajti simbolike, po. Mirë. E quajti po. Jo, unë e di që është simbolike, po si e merr dikush jashtë. Unë zonë me shikimin e ty. Unë jam lojtar lokal, nuk jam. Pa ekonominë çfarë? Nëse do vi një forcë tjetër dhe do vë demokracia, do jetë rrogat po 200 euro.